Me këtë akt terrorist, Edi Rama inauguron çeljen e fushatës tij elektorale. Kjo përbën një krim të shëmtuar. Përbën një akt të pashembullt në historinë e zgjedhjeve kur një drejtues kryesor i një dege të Partisë Demokratike vau idejës dhe mbar Shqipëria. Janë sot në një më të vendosur se kur në fitoren e këtyre zgjedhjeve dhe u shpreh atyre mbështetjen dhe solidaritetin tim të plot. Gjithashtu denoj këtë krim të shëmtuar, duke denuar dhe njëherë me ashpërsinë më të madhe këtë akt të narkoshtetit, bëj përgjegjës direkt Edi Ramën dhe Ministre e Familjes Çuçi, mbasi policia vau dejës dhe shefi i komisariatit silen absolutisht si një seksion i Partisë Socialiste. U bëj thirrje demokratëve të vau dejës dhe të mbarë Shqipërisë të vazhdojmë këtë betejë, se ky akt i sotëm është dëshmia një përpritje e një organizate, të një organizate kriminale të kryesuar nga Edi Rama, që ka humbur çdo shpresë